kam 10 pyetje, në fakt janë fjali që ti duat mi vazhdosh. Janë situatat të ndryshme. Mendoj se duhet ta kuptojnë të gjithë, se detyra e këngëtarit nuk është që... Shumë interesante. Nuk është, po e lidhë pak me situatën aktuale, nuk është që këngëtarët të duken bukur, po është që t'i kënaqin audiencës ose të lidhen me audiencën përmes emocioneve. Përmes emocioneve. Faleminderit shumë. Më mirë të mos jemi famshme se sa... Më mirë të mos jem e famshme, se sa të mos jem rahat. Të mos jem rahat. Ose e lumtur. Okej. Lumturia para famës. Faleminderit shumë. Po ta takoja këngëtarin apo këngëtarën timet preferuar, rreth këngëve të mia do ta pyesja për çka. E keni këngëtar preferuar? Pa tjetër, kam shumë këngëtar të preferum. Kisha pas qef, në ashtu me dit, që shpidohë në këngët e mija, ose veç stili jam, kur gjotë jemi. Veç për stili. Oke. Faleminderit shumë. Kënga që sa her e këndoj ma kujton një person që nuk jeton më. Ajo këngë është? Në shtatë ashtë kënga jemi të kam në mendje, masi që veç i është kushtu, njerëzve që unë këmë humë. Në këtë rast, kisha me cek gjyshin edhe gjyshan. Unë e këmë pasë edhe një lidhje jash, zakonisht të mirë, të shkëllqyshme me gjyshan, të cilën nuk e di, e këmë dashte i për shumë. Edhe nona, fakt se e këmë qujtë nona, nona më kam su shumë sene që më për cilën të njëtë. Faleminderit shumë. Situata më e vështirë jetësore që e kam kalu, por që më ka rritë si person, ka qenë? Janë humbjet, pa dyshim. Humbjet e njerëzve? Me humbjet e njerëzve, ti rritësh bashk me humbjen që e ke kalu. E shë jetën pak ma ndryshe dhe pse është shumë e vështirë, po në fakt që ato kujtimet, që shpesh herë thëmë që jam me fatë që i kam kujtimet, jënë këthy në motiv, në pun, në diçka që mu s'kanë më mnallë me u këthy më dapa. Faleminderit shumë. Njerëzve që për momentin po kalojnë një fazë të vështirë njetën e tyre, do t'u thoja? Besoni në vetën edhe filloni pak ma shumë me dashtë vetën. Kemi shumë fjallë të bukra populore, që thojnë pa e dasht vetën, nuk mund në ty me dasht askush. Kjo që ndronë plëtsisht, jeti, a i personi që mundesh me inimu vetës, po mës hara që nuk je kur vetëm, se e kje edhe retin që të shtynë për pare edhe që nuk klojnë vetën. Faleminderit shumë. Dy kritika që i kam për këngëtarët për gjithësi janë? Kisha me dasht ma shumë me pas tematik në këngë që po indëgjojmë, edhe që tekstet me qenë matë mirë filta. Edhe mës me punu gjithmonë për komercializëm, po me s'jil edhe këngë të mirë filta, se për një me njerës kanë nevoj për që të këngë. Faleminderit shumë. Imagino se po e organizon ti një festival, dhe nëse do të organizoja këtë festival, tre këngëtarët shqiptarë që gjithsesi duhet jenë aty, janë? Armen Rëgjëvagiqi, Aurela Gaqe, edhe... Armendi, Aurela, dhe i treti? Humbi. Humbi. Shkoj, apo në melon me dy? Oke, mi afton me dy. Faleminderit. Veç këta dy bjenë me kënu ma shumë kongë tani. Ska lirë. Edhe lirë faleminderit shumë. Pytja e fundit. E në shta prej muzikës populore, Bojar Çamili. Oke, miksi. Faleminderit shumë. Personin ndaj cilit jam falenderuës për gjithë qka që kam arritur në jetë është? Janë shumë. Janë shumë. Familia jeme.
Kur po thon familja, ka edhe rrethi më i gjoni familjes. Kom pas fat me urit në një familje që kom su shumë, ose i kom pas motiv, ose i kom pas idhull. Edhe gjithmonë kanë kontribute onë në atë mënyrën e vetë. Për shembull, babi është një prej personave që ka kontribu shumë të unë në atë mënyrën e jetesis që unë e bëj super thjesht, që nuk më varë në prej askujt. Nani në atë mënyrën e vetë që ka kontribu në artë, në muzikë, në stilin tim, gjyshi që ka kontribu në gjdo diapazon të artit ose të historisë. Aurora, një person që për pos artit më ka shty shumë edhe më ka dhonë kra. Engji është motra e vogël që unë shumë shpesh nuk e përmendi e që Engji në këmë mrapa për gjithë shka. Unë në faktë di me projektu ose me konceptu gjithë shka super mirë, po është Engji ajo që në fund i jep një ilustrim ato fjallë, gjithë atyve fjallëve të mija. Gjyshja, që ka kontribu jashtë zakonisht në një në kulturën e leximit që ne nuk kemi flajt pa i lexu disa fjalë të një librit, edhe kur kemi shku me pushime në Gjakov, gjithmonë është dashur me zgjedh një librin që kam e lexu gjatë pushimeve. Edhe nuk po di shumë... Mjafton, unë e kërkova një person, po ti... Unë e zgjerova. E zgjerove. Faleminderit shumë.